Gjendet e vdekur këngëtarja e njohur në makinë, emigroi prej vitesh. Një këngëtare u gjet e vdekur brenda në makinën e saj duke ngjallur dyshime të forta mbi arsyet. Këngëtarja e njohur kanadeze rumune Anca Pop humbi jetën pak javë më parë pasi kishte deklaruar publikisht se ishte homoseksuale. Trupi i 34 vjeçares u gjet të martën brenda makinës e cila kishte përfunduar në lumin Danub në Rumani. Vdekja e Anca Pop erdhi pasi foton e fundit që kishte publikuar në rrjetet sociale ishte pranë lumit Danub ku dhe u gjet e pajet. Anca Pop kishte bërë të ditur se dashuronte një femër tjetër të cilën ja kishte prezantuar po ashtu publikut. Anca Pop tha se donte ta kalonte jetën me këtë vajzë. Dyshimet deri tani janë për një vetë flijim, por nuk përjashtohen pistat e tjera. Lajmi për vdekjen e Anca Pop është vënë në qendër të mediave rumune orët e fundit. Ky lajm po përcillet gjerësisht dhe në mediat më të njohura ndërkombëtare. Anca Pop ishte vetëm 2 vjeçë kur bashkë me familjen përshkoi lumin Danub dhe mëtej arriti në ish Jugosllavi për të emigruar në Kanada.